Fotoja që tërboj serbët, Gjon Muharema i reagon për herë të parë pas sulmeve të serbe për shqiponjën që bëri në Eurovision. Mediat serbe kanë quetur skandal veprimin që ka bërë këngëtari shqiptar Gjon Muharemaj, duke falenderuar me simbolin e shqiponjës vendin që i dha, vendin ton që i dha 12 pikë në Eurovision. Skandal në Eurosong. Veprimi turpshëm me Shqiponjë pasi Shqipëria i dha 12 pikë është titulli një prej portaleve. Sot ka ardhur edhe reagimi i Gjonit i cili tha se ky është simboli popullit të tij dhe e përdori si falënderim. Nuk e kuptoj shqetësimin. Unë doja thjesht të falenderoj Shqipërinë. Shqiponja dukrenare është simboli i Shqipërisë. Ju keni qëndruar gjithmonë pas meje, keni qenë gjithmonë krenar për mua. Jam shumë i lumtur për këtë gjë dhe kjo është mënyra ime falënderimi të shprehur Gjonit.